Prej datës 1 qershor 2022, në Shqipëri ka hyrë në fuqi ligji për ndalimin e qeseve plastike një përdorimshe. Por pavarësisht kësaj nga vëzhgimet që ne kemi kryer, këto qese plastike janë kudo, në shumë markete janë zvendësuar me një format më të trash, që do të thotë se ka krijuar një kosto ekstra për qytetarët. Ne do të pyesim këta të fundit nëse i rëndon çmimi i ri i qeseve plastike, apo e përballojmë blerjen e tyre. Vendimi qeverisë për heqjen e qeseve plastike duket se nuk e ka parandaluar përdorimin e tyre, por vetëm ka shtuar kostot tek qytetarët. Qeset plastike po vijojnë të përdoren masivisht në tregje, ndërsa pikat e shitjes po ja faturojnë këto kosto qytetarëve. Tanaj kanë ngritur çmimin. Në market kemi marr po me lek ato të trashat. Sa kushton? 150-200. Megjithçka bazohet në Shqipëri. Po është rritur? Rritur sa s'ka ku e dëmë. Shtrend. Kemi pas 100 klientë që të vinë me çanta. A shumë fare, 100 lekë qese. Nuk e bëbëllojmë dot. 20 lekë treja. Po. Ke supermarketi, kurse në për këto vazhdojnë akoma me qese plastike. Të vogla. Po kemi blerë nga 150 lekë, 200 lekë. Po i lartë është për ne që jemi pa punë. Qytetarët mendojnë se shteti fillimisht duhet të marrë masa të tjera efektive dhe ndalimi përdorimit të qeseve duhet të ishte hapi i fundit. Qeveria nuk e ka organizuar punën e qeskës. Jo, sepse vetëm në Shqipëri nuk ja rregulluar koshat e kazanit njëherë, terat që të ndajnë, plastika më vete, kartoni më vete, si që ka gjithë bota, që të riciklojnë, pasaj futen e tregu. Një qese plastike, nga 5 deri në 10 lek, tashmë kushton 10 deri në 35 lek, duke u kthyer në një kosto ekstra, ndërsa masivisht duket se ende përdoret qesja e holl, një përdorimshe, ndërkohë kanë gata qytetarë të cilët i kanë zvendësuar qeset me trajsa.